Vendas dëtuar janë bashkuar eventit më të madh sportiv të atletikës në Shqipëri. Në orën 8 të mëngjesit ka startuar maratona ndërkombëtare vrapit nga sheshi Nën Tereza. 2500 vrapues me styre kryetari bashkisë, përfaqësues politikës, artit, kulturës, personat me aftësi të kufizuar, garuan për tre kategori. Për distancën më të largët, prej 21 kilometrash, garuan kryesisht profesionistët. Kategoria tjetër ishte 10 km, si dhe ajo e personave me aftësi të kufizuar. Maratona ndërkombëtare Tiranës u mbështet nga kompania Vodafone. Kryetari i bashkisë Erjon Velia e cilësoi këtë event një ngjarje të veçantë për Tiranën dhe turizmin e saj. Ata që janë vizitorë o nga tregat shqiptare o nga jashtë, ta shijoni shumë Tiranën. Ne do të kemi aktivitete sot gjatë gjithë ditës, mbasi të mbarojnë garat, do të ketë disa festa të ndryshme në qytet. Ju lutem takoni dikë tani që s'e keni takuar ndonjëherë. Kështu që gjeni dikë që nuk e njihni, jepini dorën, përqafojeni, thoni mirë se ke ardhur në Tiranë, edhe t'i japim një mikpritje fantastike shqiptare të gjitha tyre që duam që sërish të kthehen edhe të vizitojnë qytetin tonë. Ju falenderoj të gjithë nga zemra. Edhe këtë vit gjysmë maratonën prej 21 kilometrash për femra e fitoi atletja shqiptare Luiza Gega, ndërsa për meshkuj sportisti nga Kenia Abel Kribet Rop. Në kategorinë 10 kilometra fitoi atletja nga Ukraina Olena Popova, ndërsa në aftësi ndryshe doli i pari Bledar Suxha.